Një tjetër takim do të mbahet sot në Bruksel mes kryen negociatorëve nga Kosova dhe Serbia, me qëllim gjetjen e një zgjidhje për çështjen e përdorimit të dinarit serb në pjesën veriore të Kosovës. Takimi I sotëm do të jetë I treti në javët e fundit mes kryen negociatorit të Kosovës, Besnik Bislimi, edhe atit të Serbisë Petar Petković. Në takimet e deritanishme sipas Bashkimit Evropian, palët kanë paraqitur propozimet e tyre për gjetjen e një zgjidhje praktike dhe afatshkurtër për qytetarët serb në Kosovë që paguhen me dinar nga Serbia. Brukseli ka kërkuar që do të I kalohen dallimet mes palëve dhe të arrihet një zgjidhje sipas së cilës qytetarët serb në Kosovë do të mund të vazhdojnë të pranojnë përfitimet financiare nga Beogradi në monedhën serbe. Përdorimi I dinarit për pagesa me para cash në Kosovë u ndalua më një shkurt kur Banka Qendrore e Kosovës futi në fuqi një rregullore të re, e cila përcaktoi euron si valutën e vetme zyrtare në vend. Diplomatë amerikanë dhe ata nga vendet kryesore të Bashkimit Evropian I kërkuan Prishtinës që ta pezulloj rregulloren për t'u dhënë kohë qytetarëve të prekur që të përshtaten me praktikën e re.